Mirë, kthehemi në studio, diskutojmë tani për çështjet ndërkombëtare. Unë kam lidhje drejt për drejt me Skype, njohësin e mirë dhe ekspertin e diplomacisë, zotin Mustafa Bajrami. Zot Bajrami, shumë faleminderit që jeni me ne, kënaqësi të diskutojmë. Ju faleminderit juve për ftesën, edhe për mua është kënaqësi e veçantë. Mirë, unë po nis bisedën me Konventën e Demokratëve në Shtetet e Bashkuara. Ka patur një fjalim të çiftit Obama, gjë që është përshkruar si një atmosferë elektrizuese në mbështetje të kandidatës së Demokratëve Kamala Harris. Si e pe mbrëmjen e djeshme Konventën Demokratëve dhe çfarë efekti do të jap ky fjalim i Obamës, duke ditur që ka qenë një nga presidentët me shkallë të lartë mbështetje? Në fakt, konventat kombëtare në SBA përfaqësojnë një traditë thelbësore në procesin zgjedhor të atjeshëm, ku delegat partijak nga të gjitha shtetet amerikane mblidhen në një vend për të shprehur mbështetjen dhe gatishmërinë e tyre për kandidatët e ardhshëm. Pas një procesi procedural, natyrisht, ku delegatët e çdo shteti zgjedhin kandidatët e tyre për të kandiduar për president apo zëvendës president, se cila parti një zyrtarisht për gjatë kësaj konvente kandidatin presidencial dhe zëvendësin e ti, i cili përveç të tjerve do të vazhdoj garen e ti deri në ditën e zgjedhjeve. Zotë një gjoj, unë siq njihem botërisht nuk jam politikan, e asë kam dashur të jam kur, jam një analist i marrëdhënieve ndërkombëtare, i politikave ndërkombëtare, një teolog, dhe si i tillë që jam këtu, fillimit të përgjigjes sime dua të jap një theks moral humanist, një theks njerëzor, të cilin e nxjerri nga fjalimi historik i Michelle Obamas, bashortës së ish presidentit amerikan Barack Obama. Përderisa në konventën e vitit 2016, ajo kishte thënë, kur të shkojnë ata poshtë, ne ngritemi lartë, një ballafaqim direkt. Kësaj radhe, ajo ullë temperaturën e retorikës e nxehtë politike që është aktuale në SBA dhe që e ka nda vendin thuaj se në dy tavore të papara deri më tani në historinë e SBA-ve. Ajo e kritikoi në vend se ta sulmonte ashpër, si që po bën Trump, ajo e kritikoi Trumpin me një elokuencë të padëgjuar viteve të fundit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Si që dihet, Trump kishte lëshuar ofendime, dhe këtu është ai sensi, ai akcenti im që dua të përmeni humanist dhe njerëzor i Michelle Obamas. Trump disa herë kishte lëshuar ofendime të rënda mbi baza familjare ndaj familjes Barack Obama, Michelle Obama, base edhe Kamala Harris, dhe kjo i përgjigjet këtyre gënjeshtrave e përmend të shëmtuara, mizogjene, raciste, dhe thotë se Trump në vend se të punoj në zgjedhjen reale dhe ofrimin e ofertave reale për zgjedhjen e problemeve ekonomike dhe politike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ai po sulmon edhe mbi baza raciste. Ky fjalim dhe kjo fjali e nxjerr nga fjala e Michelle Obamas ishte ajo që shkaktoi duartrokitjen më të madhe përgjatë konventës. Njerëzit u ngritën në këmbë sepse janë duke e parë që problemet sociale, fetare e sidomos raciste viteve të fundit kanë bërë bujë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kthyer te pyetja e juaj direkt këto, edhe pse çuditërisht emri i Trump
përgjatë fjalimeve të konventës u përmend hiq më pak se 196 herë, problemet e ekonomisë u përmenden vetëm 5 herë dhe problemet sociale vetëm 3 herë. Që i bie, megjithatë, është një betejë e ashpër midis taborit demokrat dhe atij republikan. Michelle dhe Barack Obama, po, si thatë edhe ju, elektrizuan atmosferën me qëndrimet e tyre të mira. Barack Obama njihet edhe me pedantrinë e tij, dhe ajo që më së shumti më ra në sy rreth tij dhe në te kësaj radhe ishte kravata dhe këmisha që i rrinte mirë, përndryshe fjalimin të cilët e mbajti nuk kishte ndonjë nuancë më të fortë se bashortja e tij. Pra e pe Michelle-n më lart se Obama, pra Barack. Patjetër, ajo vërtet e ka mbajtur një fjalim dhe e ka elektrizuar atmosferën aty. Apeli i Obamës drejtuar demokratëve për të dalë në nëntor ekspozoi edhe një ang të thellë që është për momentin aty, kur tha se gara midis zonjës Harris dhe Trump është shumë e ngushtë, andaj fati i të nesërmës se Amerikës është në duar tuaja. Bazuar në këtë fjalë të Barack Obamas, Michelle Obama më pastaj thotë se kësaj radhe duhet të fitojmë aq fuqishëm sa të kemi shpresa se po kthehen shpresat edhe një herë për Amerikën dhe Amerikanet, dhe ne duhet të votojmë në atë mënyrë që ta bëjmë ndryshimin e bindshëm. Në të kundërtën, sipas fjalimeve të dy bashkëshortëve, ata japin shenja vërtet se Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këto vitet e fundit e tani më në këtë fushatën parazgjedhore gjinden para një boshlloku apo para një ndarje e cila sipas analistëve të njohur në çështje amerikane mund të shkaktoj momente të padëshiruara pas zgjedhjeve nëse Trump e fiton presidencë. Ju si e shihni garën mes po themi Donald Trump dhe Kamala Harris, kë shihni më të avantazhuar? T'ju them të drejtën, për gjërat, entitetet që i do, je është vështirë njeriu të jetë objektiv 100%. Ne jemi mësuar të dëgjojmë fjalë të mira për politikën e brendshme amerikane, për demokracinë e saj, një shtet mik i shqiptarëve, një shtet i cili e ringjalli Kosovën e shkatruar nga fashizmi dhe rasizmi i Miloševićit mbi shqiptarët. Andaj mundohem të them atë që duhet thënë, por objektivizmi disi mbetet në nënhijen e ati respekti dhe dashurie që e kanë thuajse të gjithë shqiptarët për Amerikën. Me gjithate, bazuar në historianin e madh Amerikan, Howard Zinn, i cili është autori i enciklopedisë Historia Popullore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ai në këtë enciklopedi fletë se historitë e Amerikës janë të përqendruara rreth etërve themelues dhe presidentëve shpëtimtarë. Fati i Amerikës, pra, si kur përgjatë historisë e kaluar edhe tani, e sidomos tani, varet shumë nga jo që do të servojnë bi tavolin dhe në jetën e përdeqme presidentet të cilët janë aty. Harris përfatëson vetëdijen demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërsa Trump atë republikane. Në këtë moment, isha dy tabore të cilat askun nuk përputhen dhe askun nuk japin shenja se pas fitores të cilit do kra, do të ketë një qetësi që i ka hije Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nëse analizojmë Trump, i cili thotë se do të nisi një luftë të pa kompromis ndaj globalistëve, po i lexon më pastaj sqarimet që ipen më pastaj se kë e konsideron ai globalist. Globalistët për Trump janë të gjithë njerëzit të cilët
veprojnë nën ambrelën të cilët veprojnë si deep state dhe mbështeten dhe janë njerëz të taborit demokratik. Është e çuditshme se edhe slogani i tij Amerika së pari nënkupton kthimin e vëmendjes së shëbave nga jashtë brenda saj, në mënyrë që mund të ballafaqohet me të gjitha rrymat dhe me të gjitha fraksionet të cilat ndikojnë drejt për drejti apo indirekt në vendimet e Kongresit dhe Senatit Amerikan, e aty është edhe lobby i fuqishëm hebrej. Natyrisht, kjo politik apo kjo platform e Trumpit ka shkaktuar deri në një mas të madhe shqetësime edhe tek hebrejt, të cilët ende janë të luhatshëm se a do të mbështetin Trumpin, i cili më vonë kishte vendosur për Jerusalemin të jetë i cili më herët kishte vendosur për Jerusalemin të jetë kryeqytet i Izraelit, apo Bidenin, i cili vazhdimisht po i bën, megjithëse po e mbështet administratën e Netanyahut, vazhdimisht po i bën presion Netanyahut për ndaljen e luftës. Ajo që është më kryesorja dhe më rrezikshmja është në projekti 2025, të cilën e pati lansuar Trump, dhe aty flitet, janë të shkruara 1000 faqe, si pas së cilave do të ketë një, ta quaj kushtimisht, grushtet ligjor i llojit i cili ndodhi para do kohën në Turqi, ku do t'i targeton prokurorët, ata janë me mira e mira, gjyqtarët, administratorët, njerëzit vendimarës të politikës amerikane, dhe ata do t'i largoj nga skena politike. Natyrisht, ky kërcënim i Trumpit pati shkaktuar trauma dhe frikë nga njerëzit të cilët sot e kanë politikën amerikane në dorë. Në anën tjetër, edhe Trump, megjithëse që edhe Biden, kohë më parë, e tani edhe Kamala Harris, e cila përfaqëson vedijen dhe politikën e demokratëve, pra edhe të Biden, pati thënë se Trump mund të vi në shtëpin e bardh vetëm mbi trupin tim të pajet. Që kjo fjali e Biden më shumë i përngjason të modelit të Al Capone-s se sa të një Thomas Jefferson, i cili në momentet vendimtare, si kur që George Washington në fillim të krijimit të Amerikës, pati lëshuar pe dhe pati u patën munduar, arritur dhe patër sukses në gjetjen e mënyrës së pajtimit kombëtar dhe kështu e kanë shpëtuar Amerikën. Sot, kur jemi duke folur për konkurencen kaq të egër midis demokratëve dhe republikanëve, respektivisht midis Harris dhe Donald Trump, me një hezitim në fakt do të kisha thënë se do të jetë një garë e ashpër, e egër, me shumë të papritura, sikur që do të ketë të papritura edhe në rezultatin e zgjedhjeve. Megjithëse sondazhet flasin për një epërsi minimale të Kamala Harris, asgjë nuk është e sigurt derisa të numrohen votat në 5 shtetet vendimtare, të cilat në 5 zgjedhjet e fundit kanë përcaktuar fituesin e shtëpisë së bardhë. Ndërkohë, sa i takon kryeministri Albin Kurti ishte gjithashtu i pranishëm në konventën demokratike mes një kontesti me partnerët ndërkombëtar për shija dhe amerikan për urën e ibrit. Si e pe prezencën e Kurtit dhe çfarë bëri përshtypje? Përshtypje fillimisht e pa shumë normale, i ftuar është si kryeministër i Republikës së Kosovës dhe si kryetar i një partije vetëvendoses, i një partije socialdemokrate, si që tha dhe ai vetë në intervistën që ja dha zërit të Amerikës. E shoh pra një moment vendimtar. Ajo që më bëri përshtypje më së shumti është vazhdimësia e qëndrimeve të tij në raport me hapjen
e urës së ibrit. Megjithse, për sa lexojmë nëpër media, shohim presione të papresedant mbi qeverinë e Kurtit, mbi qeverinë e Kosovës, që të mos hapet ura e ibrit, fjalimet e tij, vendimet e tij, fjalit të cilat ai i shkruan, e thon krejtësisht të kundërtën të cilën ne e dëgjojmë në përditshmëritë tona. Ai thot se ne jemi duke shkuar në dakordancë, është një fjalë pejorative në Kosovë që përdoret me dakordancë apo pa dakordancë, jemi duke shkuar dakord me politikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës si vendi mikryesor i Kosovës dhe me partnerë të tjerë perëndimor evropian. Bazuar në këtë që e thot kryeministri Kurti, del në shesh se ajo që po shkruhet e flitet në mediat kosovare, ajo që po thuhet nëpërmes gojës së opozitës është e paqëndrueshme, dhe se Kosova deri më tani nuk paskesh marrë ndonjë hap apo vendim të caktuar në dëm të marrëdhënieve kosovaro-amerikane. Te i kësaj, prezenca e kryeministrit Kurti në Chicago, në konventin e Partisë Demokratike, unë e shoh si një të arritur apo një vazhdimësi e të arriturave të deritanishme të Kosovës në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më shumë se njëherë, zotri Gjoj, unë kam thënë se nuk ka asë një njeri me 2-3 kokë rament në Kosovë, aq më pak politikan kosovar që ta ketë vullnetin të prish marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe eventualisht, edhe nëse ka diçka të tillë, nuk ka forcë asnjë politikan kosovar që të ndikoj në një mënyrë apo tjetër në raportet kosovaro-amerikane, sepse vendimi përfundimtar, mbasi të them, alfa omega e vendimeve përfundimtare midis Kosovës dhe Amerikës janë në duart e Washingtonit, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që ndërlidhen ngushtë interesat e tyre me regionin e Ballkanit dhe jo në dorën e politikës kosovare. Ndërko, profesor, ka patur edhe zhvillime, se i takon, po themi, edhe zhvillimeve në lindjen e mesme. Putin ka patur një vizit në Azerbajxhan, apo jo, dhe duke patur parasysh dhe zhvillimet në Amerikë, çfarë pret të ndodh më tej me lindjen e mesme dhe me lëvizjet e aktorve më të rëndësishëm? Për shembull, gjithashtu dhe Blinken është folur për vizitën e tij në lindjen e mesme. Në këtë sens, çfarë do të ndodhë me këtë rajon kaq problematik, duke patur parasysh dhe garën amerikane që besoj do të ketë një rëndësi më të madhe në mënyrën se si do të interpretohen sfidat diplomatike? Në pyetjen tuaj unë arrita të nxjerr tri pyetje bazë. Vizita e Putin në Azerbejxhan e më pastaj edhe në Çeçeni, çështja e lindjes së mesme dhe problemet aktuale atje, dhe politika jashtme amerikane në raport me lindjen e mesme, Izraelin apo edhe Gazën. Nëse mund ti radhës në pak minuta përgjigjet e mia në bazë kësaj që ju e shtruat pyetjen. Presidenti rus Vladimir Putin, po, të djelen zbarkon në Baku, kryeqytetin e Azerbejxhanit, dhe zhvillon takime të rëndësishme dhe me Alijevin përgjatë dy ditëve sa ka qëndruar në Baku, e më pastaj në brem është ka arritur edhe në Çeçeni, ku është takuar me Kadirovin, dhe Kadirov sot ka shprehur gatishmërinë e tij që të dërgon në zonën e luftës ushtarët e vet dhe komandosët e vet për të ndihmuar ushtrinë ruse, gjë që ndoshta edhe ky premtim i Kadirovit dhe i Çeçenisë e bëri Putinin që përgjatë vizitës në një nga xhamit e kryeqytetit Çeçen të puth edhe Kur'anin para kamerave. Si do që tjetë, shkuarja e Putin në këtë kohë në Azerbejxhan e konsideroj një ndër lëvizjet më strategjike dhe më interesante të bëra në dy vjetët e fundit të Putin. Base e konsideroj edhe vizit shumë më të rëndësishme se që e bëri në Korenë
veriore dhe në klim. Përse e them këtë, Azerbejxhani tani për tani është një pelg në të cilin vepron fuqishëm inteligjenca dhe spionazhi izraelit. Nga toka e Azerbejxhanit, Izraeli monitoron dhe kontrollon gjithë arsenalin ushtarak të Iranit dhe mban në kontroll lëvizjet e mundshme ushtarake të Iranit. Në ndërkohë, këto trupa izraelite që gjinden aty kanë punuar vazhdimisht që t'i prishin raportet midis Azerbejxhanit dhe Iranit, rrjedhimisht të ndikojnë negativisht në raportet ruso-iraniane që do të ishte një fitore amerikane dhe izraelite në rajon dhe një humbje e papresedent e Rusis, Iranit dhe Kinës. Duke e marur Putin, duke e marur si model rastin e defresojrit për gjatë luftës e 13 deri me 21 tetor të vitit 1973, atëherë kur aeroplani shpionajit SR-71 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës kishte arritur të depërtojnë biçielin e Egjiptit dhe kishte fotografuar dhe monitoruar çdo lëvizje të aeroplanëve dhe tankeve egjiptase, fotot dhe informacionet që ja dërgon më pastaj Izraelit, Izraeli bazuar në këtë me 13 tetor të vitit 1973 e korë suksesin dhe fitoren spektakolare kundër ushtrisë izraelite, egjiptase dhe sirisë. Marë nga kjo, një edhimi se Putin është një lexues i përpikët dhe shumë i kujdesshëm i historisë. Marë shembull këtë, a i zbarkon në Baku të Azerbejxhanit për të biseduar me Alijevin dhe për t'i thënë dy çështje kryesore. Të dëbohet sistemi dhe rjeti izraelit aty, në përmes të cilit Shtetet e Bashkuara të Amerikës kontrollojnë terenin dhe ndoshta nga aty të monitorohet dhe të fotografohet çdo gjë që është brenda Rusisë, dhe e dyta, tani kur lufta e ruso-ukrainase po zhvillohet, Azerbejxhani ka filluar shtimin e sasisë së shitjes së gazit të lëngshëm drejtuar vendeve perëndimore, gjë që është duke penguar ekonominë e ekonomin e Rusisë. Zbarkimi i Putinit aty qet në pa se Shtetet e Bashkuara të Amerikës, forcat perëndimore përveç në Ukrainë, qenë këshin duke vepruar efektiv edhe në territorin e Azerbejxhanit për një ndërhyrje të re të papritur të forcave perëndimore qoftë brenda Rusisë, qoftë edhe në Iranin, që për momentin që të dy vendet janë të njëjta. Dhe çështja tjetër që është shumë e rëndësishme, ai aty ka shkuar, nëse guxoj të them, edhe me kushtimisht, po them figurativisht, me bekimin e Turqisë, të Recep Erdoğan, presidenti turk Erdoğan, duke bërë Erdoğan presione mbi Alijevin që t'i ofrojnë raportet me Rusinë, sepse është interes strategjik për Turqinë dhe për Azerbejxhanin. Bazuar në këtë që ndodhi, neve po na sqarohet edhe më shumë intervenimi rus ose përpjekja ruse që ta ofrojë Bashar al-Asadin e Siris me Turqin në mënyrë që të pengohen mbajtja e zgjedhjeve të lira kurde në veritët e Siris dhe nga ty të shpalet një krahin apo një shtet i pavarur kurd që do të ishte rrezik potencial për Turqin dhe Rusinë të njëjtën kohë dhe fitore e madhe për Izraelin dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës atje. Dhe pjesa e tretë e pyetjes suaj me pak fjali, politika e jashtme amerikane në raport me Izraelin, unë në këtë çështje mendoj se pika kryesore në të cilën
pajtohen plotësisht, gen për gen, Trump dhe Harris, e më parë Biden, është pikërisht problemi i lindjes së mesme dhe më saktësisht i Gazës. Që të dy këta president, me gjithë që Kamala Harris e ka përdorë një gjumë më të butë, në përgjithësi, diplomacia amerikane, politika amerikane dhe qëndrimi amerikan në raport me lindjen të mesme është i palekundër që nga koha e luftës së fundit të cilën pak më parë e përmendëm, izraelito-egjiptase. Çfarë do ndryshimi, ta quaj radikal, të madh në raport midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe lindjes së mesme, do të thotë ndryshim ndoshta i dhimbshëm për SBA-n në gjithë botën, sepse Izraeli si masha, mjeti apo elementi kryesor që i ruan interesat amerikane në lindje të mesme e nga aty reflekton në gjithë botën, ndryshimet të cilat mund të ndodhin në këtë çështje ndryshojnë edhe fuqin e ndikimit amerikan në botë. Prandaj nuk pres ndonjë të papritur në raport me lindjen e mesme me Izraelin apo me luftën e Gazës, megjithëse patë disa projekte, disa përpjekje në këta 4-5 muaj të fundit, ku tërheshja Katar, Egjipt dhe SBA tentuan disa herë për ndonjë marrëveshje të mundshme, ku me gjithë që Netanyahu Blinkenit i thot se po i pranojnë kushtet, a i hiq më lartë se mbrëm, tha se nuk ka fuqi që mund të bind Izraelin të largohet nga koridori i Filadelfis, që është pika bazë dhe qëndresa kryesore ushtarake dhe politike e Izraelit në kufi me Egjiptin. E qërë, profesor, shumë faleminderit që ishe me ne, kënaqësi të bisedoj. Faleminderit edhe juve. Mirëmi, shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.